Koncert i Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit Shqiptar, dedikuar krijimtarisë së kompozitorit Pjetër Gaci, artisti popullit. Dirigent Gridi Kraja. Në program Valle Simfonike numër 1. Aria e Lekës nga opera Tokajon, Armando Klogjeri, tenor. Rapsodi për piano e orkestër, Ardita Bufa i Qafoku, piano. Aria e Lokës nga opera Tokajon, Eva Golemi, soprano. Koncert për violin orkestër, Elizabeta Dotmasej, violin. Për ty atë dhe, Ylber Gjini, bariton dhe kori. Feja e Shqiptarit ashtë Shqiptaria, kantat. Ulpiana Aliaj, soprano. Ina Gaci, mezzo soprano. Armando Likaj, bariton. Kori Prenk Jakova, shkodër, përgatitur nga Gjon Shlaku. Reciton Mirushka Bashi, mjeshtër i madh. Drejtor artistik David Tukiçi. Juftojmë në sallën e Universitetit të Arteve, ditën e premte, 25 mars, ora 19:00.